Sa herë që flasim për lojtarët e Shqipërisë dhe emisioni Koha e Shtesës është i përkushtuar për futbollistët e kombëtarës, të paktën tani në këtë moment duhet të ndalemi pikërisht në Turqi, sepse aty janë dy futbollistët të cilët kanë gjithë vëmendjen dhe kanë fjalën e parë për shkak të formës së tyre. Bëhet fjalë për Ernest Muçin, i cili e mori të gjithë vëmendjen për shkak të kalimit të tij nga Legia e Varshavës te Beşiktashi. Beşiktashi dihet që është një klub i cili ka shumë tifoz dhe është duke u paraqitur në mënyrë të mrekullueshme. Nga ana tjetër kemi Ray Manaj, një lojtar i cili u duk i përfunduar përpara kohë, por Ray Manaj ka treguar shpesh në karrierën e tij se është gati që të kthehet dhe të prodhojë më të mirën. Tani te Sivaspori është padyshim jo vetëm mbreti i lojtarëve shqiptar për shkak të golave të shënuar, për shkak të efikasitetit të tij, por njëkohësisht është duke konkuruar edhe me sulmuesit më të mirë në Turqi dhe bëhet fjalë për emra si Mauro Icardi, pra lojtar jo të thjeshtë në një farë mënyre. Këtë herë emisioni Koha e Shtesës do zhvilloi një intervistë me një gazetar të njohur në Turqi, me një gazetar të njohur në Turqi i cili do na tregojë më shumë rreth këtyre futbollistëve se si po komentohen në vendin e tij. Pikërisht bëhet fjalë për Kan Bayazit, i cili është një gazetar shumë i njohur në Turqi, dhe ne do ta pyesim më saktësisht rreth mënyrës se si në Turqi po komentojnë Ray Manajn dhe njëkohësisht Ernest Muçin, dy xhevairët e Shqipërisë nga të cilët ne presim shumë në Europianin e Gjermanisë. Sigurisht që Ray Manaj nuk ka luajtur asnjë ndeshje në kualifikueset e Shqipërisë për fazën për shkuarjen në Europian, por me këtë formë e ka detyruar Silvinjo që të shkojë në Turqi, që ta shikojë dhe pse jo që ti dërgoi edhe atë ftesën e shumë pritur për të cilën Ray Manaj po punon shumë. Atëherë do të kalojmë njëherë në intervistën tonë me gazetarin turk dhe t'i bëjmë pyetjen e parë. Hello Kan, how are you? Hello Claudio, thank you for having me. I'm doing fine, thanks. Thanks for being part of us, and in first I will make a question. Beşiktashi ka luajtur me Tiranën më parë. A e kishin menduar se Tirana apo futbolli shqiptar mund të prodhonte një lojtar si Ernest Muçi? Well, I think the region is full of talents, as we can see in recent years. Albania, Kosovo, North Macedonia. Unë mendoj se origjina e Ernest Muçit është plot me talente dhe këtë mund ta shohim. Në shumë vite, Shqipëria, Kosova, Maqedonia kanë prodhuar shumë talente që kanë shkuar në ligat më të mira në Europë. Ndoshta Kosova dhe Maqedonia kanë pasur më shumë, por edhe Shqipëria po del shumë me lojtar në vitet e fundit. Elmasi ishte nga Maqedonia, ndërkohë Milot Rashica ishin dy shembujt e dy vendeve të tjera të cilët kanë ardhur në Turqi. Tani kemi edhe rastin e Ernest Muçit. Ka shumë talente që po vinë nga Shqipëria. Janë lojtarë të rinj me shumë potencial që mbi të gjitha mund t'i marrësh shumë lirë, nuk kushtojnë. E gjitha kjo i shkon për 7 ekipeve në Turqi, që nuk duan të investojnë shumë para. Gjithashtu, është gjë e mirë për ne, sepse zakonisht në Turqi jemi mësuar me lojtarët që merren dhe që janë mbi 30 vjeç. Fenerbahçe tani ka lojtarë si Tadić, Dzeko apo Bonucci. Beşiktashi vendosi një rekord të ri transferimi me Ernest Muçin, pasi është më i kushtueshmi, kushtoi 10 milionë euro. Nëse Ernest Muçi do të bëjë mirë tani te Beşiktashi, do të vinë shumë para. Duhet të thënë se Muçi kishte interesime nga Premier League para se të vinte te Beşiktashi. Për mua është një investim shumë i mirë, është i ri dhe me shumë talent. Për këtë arsye e quaj si goditje e zgjedhjen e Muçit. Pra, Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia kanë shumë potencial. Gjithashtu kemi edhe një lidhje të afërt kulturore në Turqi me shqiptarët. Prandaj është më lehtë për lojtarët që të përshtaten. Prandaj nuk mund të them se jam i habitur, e di që talenti gjendet aty, në Shqipëri, thjesht duhet gjetur. Duhet gjetur dhe duhet lënë kohë që këta futbollistë të rriten. Unë prisja që Beşiktashi ta kishte të vështirë me Tiranën, dhe në fakt, Beşiktashi ishte pak në fat atje, jo vetëm me Tiranën, por në të gjitha ndeshjet që luajtin atë sezon në Europë. Ishte shumë me fat për mënyrën se si ja doli, sepse ishte në një formë shumë të keqe, por ja doli vetëm në sajt e disa lojtarëve që kishin aftësi individuale. And got the goals on time, because I was expecting a very tough time in those games, and I think the scoreline doesn't really reflect the quality difference wasn't as big as the scoreline would reflect. I'll put it that way. And why do you think that Ernest Muçi won the Përse Ernest Muçi ka fituar dashurinë e tifozëve kaq shpejt?
I think it's a little early for that, really, to say that he won the love already. Obviously, fans are really excited. Beşiktaş fans were really Është pak herë që të themi se Ernest Muçi ka fituar dashurinë e tifozëve. Sigurisht që tifozët janë shumë të emocionuar për faktin se Ernest Muçi firmosi për Beşiktaşin. Tifozët e kërkonin me patjetër, pasi donin një lojtar që të krijonte raste, që mund të pasonte për shokët e ekipit, që kishte ide shumë të mira për lojën dhe që mund të godiste portën. Ernest Muçi u fut në radar vetëm në ditët e fundit të merkatos, të paktën për tifozët që mësuan. Ata filluan që të kërkonin në internet për të, dhe pan golat që i kishte shënuar kundër Aston Villës. Kur dëgjuan me emrin e tij, sigurisht që vumre se ishte një djalë i ri dhe me shumë potencial. Siç thash më parë, Ernest Muçi mban rekordin e transferimit të Beşiktashi, 10 milion euro. Zakonisht, Beşiktashi nuk shpenzon më shumë se 6 milion euro për një lojtar. Për këtë arsye, tifozët janë shumë të lumtur që firmosen me Muçin, me një talent të ri. Është një talent shumë i ri dhe shumë premtues. Që në ndeshjen e parë tregoi shumë për aftësitë e tij. Pavarësisht se luajti si sulmues i djathtë, vetëm 2 herë kishte luajtur në karrierën e tij në atë pozicion. Beşiktashi luajti një ndeshje të dobët në debutimin e Muçit, por ai tregoi shumë vlera. Edhe ndaj Konyasporit tentoi 8 herë që të godiste portën, që është vërtet shumë. Tregoi shumë uri për të shënuar, për të dalë te goli, për të kontribuar për ekipin. Mjaftoan vetëm pak minuta që ta shikonim në lojë për të kuptuar talentin që ka në fushë dhe potencialin që zotëron. Beşiktashi do të luajë kundër Galatasaray pas disa ditësh, dhe nëse Muçi do të shënojë gol në atë ndeshje, do të ishte si të kishte lidhur Muçit një raket në çantën e tij të shpinës. Vetëm atëherë do të fitonin dashurinë e të gjithë tifozëve të Beşiktaşit. Sigurisht që deri tani ka shumë entuziazëm për të, për fakti që është transferimi i rekord të Beşiktashi shton më shumë presionin te Muçi, pavarësisht se Muçi vetë nuk ka treguar se ka problem presionin deri tani. And also just somebody who is constantly in movement, constantly looking for spaces, and just looks like a really good player. And hopefully we will see his first goal soon. I mean, Beşiktaş play against Galatasaray in 2 weeks. If he were to score in that game, that would be like strapping a rocket to his back, I think. But even if he doesn't, obviously he has plenty of time to show himself. But like, there are going to be many opportunities in the upcoming weeks for him to further earn the love of the fans. But obviously he already has a head start by the fact that he is a top signing, a record signing, until recently, because Al-Musrati was signed permanently as well. So he instantly broke that record again. But I think that is a big contributor, but of course that comes with added pressure. But so far he doesn't really seem to have any problems with that pressure. Lajmi se presidenti i Polonisë hyri në lojë për të sjellë Muçin te Beşiktashi, ai ishte I vërtet? Yes, this is true. This was also confirmed during the signing ceremony. Our president Po, unë besoj se kjo histori është e vërtet. Hasan Arat u bë presidenti I Beşiktaşit vetëm 2 muaj më parë. Ai është një ish kryetari I Komitetit Olimpik, ishte edhe në lojrat olimpike që u përfunduan në Tokyo në vitin 2022. Pra dua të them se Hasan Arat ka shumë lidhje me shumë vende evropiane, midis tyre edhe me presidentin e Polonisë. Prandaj Ernest Muçi u transferua te Beşiktashi edhe fal kësaj ndihme, fal këtyre lidhjeve të Hasan Arat edhe me presidentin e Polonisë. Yeah, he also thanked the president of Poland during the signing ceremony. Okay, and Nëse Ernest Muçi do të ishte turk, a do të ishte ftuar te kombëtarja e Turqisë? Yeah, I think with the performances he has already shown in Poland, Po, unë mendoj se me paraqitjet që ka zhvilluar Ernest Muçi në Poloni, nëse do të ishte turk, do të ishte te kombëtarja e Turqisë tani. Sidomos në këtë ambient tani do të kishte një konkurrencë të madhe me Arda Güler apo Hakan Çalhanoğlu. Nuk shikoj ndonjë arsye pse Muçi të ngelej jashtë kombëtares së Turqisë. Ku mendoni se do të shkojë Muçi pas Beşiktaşit? When do you see him?
Well, like I said earlier, and like you know very well, is that he's already on the radar of the Premier League. Ju e dini se Muçi ishte në radarin e disa ekipeve në Premier League, sepse nëse ti bën mirë në Europë, sidomos ndaj ekipeve të Premier League, të duan shumë ekipe. Unë mendoj se Muçi mund të bënte mirë në ekipe si Fulhami, si Aston Villa, ose si Evertoni. Pra, këto lloj ekipesh mesatare në Premier League. Ekipet e Premier League do ta ndjekin Ernest Muçin dhe nëse në sezonin e ardhshëm ai do të bëjë mirë, ndoshta nëse do të fitojë kampionatin në Turqi, ndoshta nëse do të shkojë në Champions League me Beşiktaşin, sigurisht do të shkojë larg në karrierën e tij. Muçi është vetëm 22 vjeç tani, do të mbush 23 vjeç dhe për mendimin tim, ndoshta pas një viti ose ndoshta pas 2 vitesh, kur Muçi të jetë 25 vjeç, mund ta bëj lehtë atë hap në Premier League ose ndoshta në një nga 5 kampionatet më të forta në Europë. Sigurisht që shumë njerëz janë habitur që ai zgjodhi Turqinë tani, sepse shumica do të rriqeshin nga ideja për të luajtur në një nga kampionatet më të forta në Europë. Megjithatë në Turqi e duan shumë dhe janë të lumtur që kanë në ekip. And now to speak about Manaj. Dhe tani të flasim për Manajin. A e priste që të shpërthene në këtë sezon me kaq shumë gola që ka shënuar te Sivasspori? I didn't know him, but I hadn't really watched him or anything like that, but I was aware of him. Yeah, I think when a player comes in with the type of pedigree, played for Inter. Unë nuk e njihja Manajin, por lexova për të dhe e mora në konsiderat. Unë mendoj se kur këta tipe lojtarësh vinë nga Interi, nga Barcelona, pavarësisht të faktit se ndoshta nuk u luajtur fare atje, por thjesht fakti që ka qenë atje tregon shumë. Përderisa scout të Interit apo Barcelonës të kanë parë dhe firmosin me ty, dhe më pas t'i kalon edhe të një ekip si Watfordi, kjo tregon shumë për potencialin tënd, pasi këto lloj ekipesh nuk mund marrin një lojtar i cili është qesharak. Unë e prisja që Manaj ishte interesant, por jo të shënonte kaq shumë gola apo të ishte kaq i mirë, por nga ana tjetër sulmuesit që luajnë në ekipet e mesabeles këtu në Turqi zakonisht luajnë mirë dhe shënojnë shumë gola. Nëse shikon listën e golashënuesve në Turqi për 25 vitet e fundit, zakonisht golashënuesit më të mirë janë ata që vinë nga ekipet e mesabeles. Prandaj nuk mund ta quaj një surprizë të madhe faktin që Manaj po shënon ka shumë gola këtu te Sivasspori, ka shënuar shumë gola të bukur, madje ka shënuar edhe kundër ekipit tim Beşiktaşit. If Manaj, for example, becomes the top scorer this season. He has 13 league goals right now, so he's 3 goals behind Edin Dzeko right now. I wouldn't be surprised if he gets there. He scored a really nice goal a few weeks ago against my club Beşiktaş as well. He has scored a bunch of goals in the cup recently. Përse ndodh kjo gjë në Turqi? Pra përse sulmuesit e ekipeve të mesabeles shënojnë kaq shumë gola në këtë kampionat? I think it is because when you play against Beşiktaş, Fenerbahçe or Galatasaray, the teams usually play very defensively and try to look for the counter, which Kjo ndodh pasi kur ti luan kundër Beşiktaşit, kur luan kundër Fenerbahçe apo Galatasaray, kundërshtarët zakonisht luajnë në mbrojtje shumë dhe provojnë kundërsulme, siç ndodh zakonisht në Europë, por kjo vjet re më shumë në Turqi. Kështu ndodh edhe këtu te ne në fakt, ekipet e vogla parkojnë autobusin dhe nuk lënë mundësi që ti të shnosh gol. Por në ekipet e mesabeles, për shembull te Konyaspori apo te Sivasspori, ndryshon situata. Një sulmues i krijohet më shumë hapësirë për të shënuar gol dhe nuk i lihet në një markim i madh apo i kujdesshëm nga ekipet e tjera. Kjo është arsyeja sepse ju shihni një lojtar që mund shënojë 20 gola në një sezon dhe pa pritur pasi kalon në një ekip të madh, nuk shënon dot me aq lehtë. Do të marrë dhe shembullin e Vedat Muriqit që ishte te Rizespori, shënoi shumë gola. Më pas shkoi te Fenerbahçe, sigurisht që shënoi shumë gola edhe atje, por jo më aq lehtë, sepse ti kur luan në një ekip të madh, kundërshtari të merr masa dhe nuk është më asgjë njësoj. Pastaj tradicionalisht sulmuesit e mesabeles në Turqi janë gjithmonë aty në listën e golashënuesve të mirë, enda situatë funksionon edhe për Manaj. Zafer Biriol, Okan Yilmaz played for Bursaspor at the time when Bursaspor wasn't contending for anything. Zafer Biriol played in Konyaspor, I think. You had Gökhan Ünal, who played for Kayserispor.
Ilhan Parlak, lots of different players over the last 20 years or so. Pra ti ke frikë se nëse Rej Manaj do të bëj hapin tjetër nëse do të kalojnë në një ekip të madh në Turqi si Beşiktaş apo Fenerbahçe, apo nëse shkon në Serie A nuk do të jetë me njëjti? Well, if I was Manaj, I would not go to Beşiktaş, Fenerbahçe or Galatasaray because I think if he does, he will be on the bench. Nëse unë do të isha Rej Manaj, nuk do të shkoja te Beşiktashi, Fenerbahçe apo Galatasaray. Nëse Remana do ta bënte, do të qëndronte në stol. Trabzonspori do të ishte një mundësi interesante për të. Por mendoj se Manaj do të qëndrojë në Turqi. Të luash për një ekip të vogël në Turqi mund të jetë më fitimprurse, pasi pagat që jepen këtu janë mjaft interesante dhe ndoshta jepen shumë më tepër se sa në ekipet e dobta të Serie A. Sigurisht nëse shkon te Torino është diçka tjetër, por duke parë nga e kaluara, pasi Manaj ka qenë pjesë e Spezjes apo ekipeve të tilla të ngjashme, ato nuk paguajnë shumë dhe për të arsye mendoj se Manaj mund të vazhdojë në Turqi. Ai po jep shumë në këtë sezon dhe nëse vazhdon kështu, sigurisht do të ketë mundësi të mira për të, do të ketë shumë oferta në verë, e cila prit të jetë shumë interesante për Manaj. Okay, but Albania in this year in European Në rregull, por Shqipëria këtë herë në European do të luajë kundër Spanjës, Italisë dhe Kroacisë. A mendon se lojtarë si Ernest Muçi apo edhe Rej Manaj mund të arrijnë që të shënojnë gol në ndeshjet e këtij niveli, pra a mund të shënojë Rej Manaj apo Ernest Muçi kundër kombëtarëve të këtij kalibri? Well, I think both have a good chance because Muçi. As that? Sorry? Can Rej Manaj score a goal in a high level? I think so, mainly because he is in really good form right now. And as we know, confidence is everything in football, especially for a striker. Unë mendoj se Manaj mund të shënoj gol në European nëse vazhdon në këtë formë. Siç dihet, vetbesimi është gjithçka në futboll, veçanërisht se përket një sulmuesi. Për sa kohë Manaj vazhdon në këtë formë, mund të shënoj edhe në ndeshjet Europeanit. Se përket Muçit, është një lojtar që mund të shënoj gol gjithashtu. Ai e ka treguar edhe me golat kundër Aston Villës. Sigurisht që ndoshta Asovia nuk është në tjetër nivel me ndeshjen kundër Spanjës, por Muçi mund të shënoj. Gjithashtu edhe Rej Manaj mund të shënoj gol në këtë ndeshje. E shikoj të mundur si skënar. And the last question, have you seen Dhe pyetja e fundit, ai ka parë ndeshjet e Shqipërisë dhe si e sheh rritjen tonë? Again, I don't really think I'm surprised. Like I said, there's plenty of talent in the region itself, but especially Albania has a lot of good players. Also, players that ended up playing for other national teams. But you can see Nuk mund të them se jam i surprizuar nga rritja juaj në futboll. Ju keni ai shumë lojtar të mirë, ai sa furnizoni edhe kombëtare të tjera. Mund të shoh se talenti është aty. Gjithashtu është mentaliteti luftarak, është ai i duri për të ecur përpara, prandaj nuk jam i surprizuar. Tani ekipet e tjera të Turqisë do të mbajnë vështrimin aty pasi është më mirë të investosh te Ernest Muçi se te një lojtar i cili është mbi 30 vjeç dhe ti nuk e shet dot më për një vlerë të mirë. Ekonomia në futbollin turk po vuan për shumë arsye. Ndoshta është ekonomia e vendit, ndoshta tërmeti i rënd. Janë arsye të ndryshme, por klubet duhet të ndryshojnë mënyrën se si bëjnë transferimet. Duhet të marrin më shumë të talentuar se sa të marrin disa emra të mëdhenj që nuk janë më aq të mirë sa më parë. Unë e pres Shqipërinë që të rritet akoma më shumë dhe pres si lojtarët nga Shqipëria të shkojnë dhe të luajnë jashtë vendit në 5 ligat më të mira të Evropës. 10 vite më parë në Belgjik, papritmas filluan shumë talente të rinj nga Belgjika që shkuan në 5 ligat më të forta të Evropës. Dhe disa vite më pas, e kemi parë këtë kombëtare në nivelet më të larta. Prandaj unë mendoj se nëse lojtarët nga Shqipëria shkojnë në 5 kampionatet më të forta të Evropës dhe nëse në vitet e fundit të karrierës kthehen për të kontribuar sërish në kampionatin e Shqipërisë, por fillimisht për të dhënë kontributin e tyre
për kombëtaren, si në rastin e Ernest Muçit, mendoj se Shqipëria do të arrijë të shkojë shumë larg në futboll. Like 10 years ago in Belgium, suddenly a lot of the young talents from Belgium started going to the top 5 leagues. And a few years after that, you started seeing the national team improve. So I think for Albania, it's kind of the same. If your players can go out, go play in the top leagues, develop, and then maybe come back at a later age to contribute to the growth of the league itself. But I think first and foremost, for the national team to improve, it's important to have plenty of players playing at the highest level possible. So a guy like Ernest Muçi, for Albania, it would be best, of course, if he went to a top 5 league. But a few years in Turkey can't hurt if he does well, of course. Okay, kjo ishte në fakt intervista që ne zhvilluam me Gazetarin turk, intervistë vërtet shumë e bukur, teksa ka treguar disa detaj vërtet interesante rreth Manaj dhe të paktën këshillimin që Gazetari turk I jep Manaj për faktin se Manaj ka shënuar vërtet shumë gola, por sipas Gazetarit turk ka ndodhur dhe më herët në Turqi ku ekipet e mes tabelës arrinin që të nxjerrin një gol shënues dhe kjo ndodh për shkakun se ka shumë zona të lira sipas tij, sepse në ndeshjet kur një ekip I mes tabelës ndeshet me Beşiktaş apo me Galatasaray, gjithmonë këto ekipet e mëdha janë gjithmonë në sulm dhe për të arsye kanë shumë hapësirë, por gjithmonë shprehet kanë Bajazit në momentin kur këta lojtarë të sulmues e mes tabelës bëjnë kalimin e tyre në ekipet e mëdha gjithmonë ngecin. Pra ka shumë këshilla vërtet interesante për Manajn, paruar Ernest Muçin I cili bëri kalimin e tij te Beşiktashi, por njëkohësisht është prekur në një temë interesante për faktin për mënyrën se si mund të zhvillohet Shqipëria dhe Gazetari turk tregon shembullin e Belgjikës dhe shembullin e Gazetit të Turqisë, duke shprehur se e vetme mënyrë për të shkuar në nivelet sa më të larta të futbollit është që të prodhosh lojtarë si Ernest Muçi, pra të nxjerrësh lojtarë nga futbolli shqiptar, të dërgosh ata në top kampionatet më të mira në botë dhe më pas kështu është e garantuar rritja kombëtare, sepse ndodhi një fenomen që është në momentin kur një lojtar kalon në një ekip të tillë si Beşiktashi për shembull, dhe ekipet turke do të jenë gjithmonë në syt drejt lojtarëve të Shqipërisë për të kërkuar një tjetër Ernest Muçi. Kjo ka ndodhur edhe më herët në Poloni me Legën e Varshavës në momentin që Muçi nënshkroi, ata gjithmonë kërkonin apo shikonin lojtarë nga Shqipëria pavarësisht se nuk kanë nënshkruar me një tjetër për shkak se nuk janë në nivelin më të lartë për të shkuar direkt te Lega pa përdorur një trampolin dhe kjo ka ndodhur edhe me ekipet turke, tekse Gazetari turk shprehet se tashmë edhe për shkakun e Ernest Muçit, ekipet e Turqisë do ta kenë gjithmonë një sy në futbollin shqiptar për të gjetur një tjetër talent si Ernest Muçi. Pra kjo është mënyra më e mirë për të rritur talentet, për të pasur në territorin tënd dhe më pas për t'i dërguar jashtë për të qenë në top kampionatet më të mira në Europë. Kështu mund të rritet kombëtare, por njëkohësisht edhe kur vitet të kalojnë, këta lojtarë që mund të kenë ndan gjurmë në ekipet si Milan apo si Inter nëse do të shkojnë një ditë atje, më pas mund të rikthehen në Shqipëri dhe kështu të fitojë edhe një emër akoma më I madh edhe I futbollit shqiptar, ashtu siç fakt ndodh në Turqi. Kjo është intervista për sot dhe ne do të kemi një tjetër intervista me gazetar të huaj, por dhe me lojtarë të kombëtarës, të cilët do të na tregojnë më tepër për mënyrën se si ata po e përjetojnë afrimin e Evropianit, por njëkohësisht të ndeshjeve miqësore, pasi Shqipëria do të ketë 2 ndeshje kundër Suedisë dhe kundër Kivit në mars. Okay, Kaan Bajazit, thank you. Thank you, Claudio. It's a pleasure, and I hope we get to talk again about Muçi's great performances in Turkey in the next couple of months. We hope, thank you sincerely.